Po e shfrytëzonë ti dëgjoj. Në radhë parë, duhet të thënë që është fitore e opozitës pa diskutim, por kjo tregon që protesta edhe me forma dhe me shishe, edhe me forma tjera që dikur quheshin dhunshme, që dëmtohet prona për opozitën. Me qëllim e thash. Tash kjo tregon që kjo forma janë efikase për të arritur qëllim. Pra çdo protestë kur ka një qëllim të mirë, se unë qyç çdo komision hetimor parlamentar për mua është një mirë për transparencë ndaj publikut, pavarësisht qëllimeve për cilat kërkohet, nuk kërkohet etj etj. Pra është e mirë. Gabimi i vetëvendosjes pa diskutim është që nuk e pranoi. Që në fillim një komision tillë, ndoshta se kanë pranuar se është duk silshim ndaj opozitës me tregu forcë, me tregu që këtu rregullat i caktojmë ne. Tu nuk mundet i sari ju teket ju me kriju komisione, që komisione, se kjo mund të krijoj pastaj një proces që zdo ndalet. Mirë po, ata duhet a din për përvojës tyre që nuk ndalet diçka kur opozita është e vendosur dhe kur qëllimi është i drejtë. Ose kur kërkesa është e drejtë. Nuk do të bëhen bashk tri partit opozitare në kuvend. Jo, nuk besoj se kanë hyrë aq thellë, çështjes unë mendoj që refuzimi ka ardhur pikërisht për këtë gjë mos me tregu dobësi për para kërkesave të opozitës. Pra mund të hapet një proces që ata kanë menduar që pol shumë pe këtu në fillim, kjo histori do vi duke u trash. Mirë po, kam bëllë logarit gabim, sepse vërtet atë mund mos kënë besu një kompaktësim të opozitës dhe një protest alave të vendosje, dhe kur janë ndeshme të, sigurisht që pastaj e kanë pranu. Po unë deri këtu mendoj, pastaj po qesë do ngrem hipotezën që pas kanë pas diçka për të fshehur, andaj se kanë bë komisionin, kjo është hipotezë. Kujtojmë se ndërkohë ndodhi edhe kjo që po quhet nga shumë kurs skandal me ambasadorin Martin Beri.